para se të filloj me publikimin e rezultateve preliminare, të cilat po shfaqen në platformë, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve shpreh mirënjohje dhe falënderim për Qeverinë e Mbretërisë së Bashkuar, që ka mbështetur Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në zhvillimin e një softveri të ri për transmetimin e rezultateve preliminare nga vendvotimet, por edhe në procesin që do të zhvillohet në qendrat komunale të numërimit dhe qendrën e numërimit të rezultateve. Në këtë projekt, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka bashkëpunuar me BAE System Digital Intelligence nga Mbretëria e Bashkuar dhe me partneritetin e saj lokal Arcus Security për zhvillimin e softverit me sigurimin e zgjedhjeve përkatëse të sigurisë në teknologjinë e informacionit. KQZ shpreh mirënjohje të thellë për mbështetjen e fuqishme të Qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar në këtë aspekt me rëndësi të veçantë për zgjedhjet në Republikën e Kosovës. Në vazhdim do të lexoj rezultatet preliminare të cilat veç janë publikuar në platformën tonë për 18 komuna. Në Gjakov, Ardian Gjini ka marrë 56.03%, 17.024 vota. Ardian Gola 23.97%. Në Gjilan, Alban Hyseni 61.06%, Arbër Ismaili 38.94%. Në Dragash, Begjet Gjeladini 58.25%, Shaban Shabani 21.55%. Në Kaçanik, Sabedim Vishi 51.86%, Jeton Raka 28.14%. Në Klin, Zenon Elezaj 58.02%, Sokol Bashota 21.98%. Në Fush Kosovë, Valon Prebreza 54.99%, Besnik Osmani 25.01%. Mitrovicën e Jugut, Faton Peci 53.53%, Arjan Tahiri 26.27%. Një informacion lidhur me Mitrovicën e Jugut, nuk janë futur ende edhe 2 vendvotime, të cilat do të azhurnohen më vonë në platformë. Në Obiliq, Halil Thaçi 51.09%, Gjafer Gashi 28.91%. Në Rahovec, Smajl Latifi 53%, Ali Dula 27%. Në Pej, Gazmen Muhaxheri 61.15%, Taulan Kelmendi 38.85%. Në Prishtinë, Përparim Rama 51.54%, Hajrullah Qeku 28.26%. Në Prizren, Shaqir Totaj 53.86%, Artana Brashi 26.14%. Në Suarek, Bali Muharemaj 55.60%, Ardian Shala 24.20%. Në Viti, Sokol Haliti 50.60%, Arsim Ademi 29.20%. Në Vushtri, Ferit Idrizi 54.27%, Sulejman Meholli 25.73%. Në Junik, Rushdi Shehu me 55.92%, Agron Kuqi me 24.03%. Në Mamush, Abdul Hadi Krasniq me 53.58%, Fikret Morina 26.22%. Dhe në Klokot, Božidar Dejanović 90.03% dhe Sreçko Spasić 97%. Rezultatet përfundimtare do të shpallen pasi që të numërohen votat të diasporës, votat të personave me nevoja të veçanta dhe votat me kusht. Lidhur me shpalljen e rezultateve të përfundimtare do të njoftoheni me kohë. Ka ndonjë pyetje nga dikush? Po të pihet të fillojë numërimi i votave të diasporës nga Kosova në mënyrë që të vinë rezultate përfundimtare. Dhe pasur parasysh se me 12 tetor kemi pasur ndryshim të votave dhe përqindjeve dhe garuesve realisht në Republike, pikërisht me numërimin e votave të diasporës.
Votat e diasporës do të nisen, do të edhe sipas ligjit, edhe sipas rregulloreve, mbledhja e votave nga postat tona që kemi hapë në vendet e Evropës apo vendet tjera, merren nesër dhe pas nesër. Në disa vende ku kishin pushime të hënën dhe të martën, siç ishte rasti kishte festë zyrtare, siç ishte rasti në Bruxelles, në New York, edhe në Paris. Këto votat do të merren në ditën e parë të punës. Atëherë menjëherë nisen për në Kosovë dhe përmes DHL-it të pranohen brenda 2 dite. Shpresojmë që deri në fund të javës ardhshme do t'i pranojmë të gjitha, por do të shohim për dërgesat nga Canberra, Australia dhe nga Amerika, se do të mund të arrijnë me kohë dhe të gjatë fundi javës ardhshme. Por, me rastin e arritjes, ne do t'i vlerësojmë dhe do të fillon numërimi i tyre. Po shpresojmë që brenda javës së dytë, ne do të kemi me rezultate përfundimtare. Dikush diçka tjetër? Paspori. Nëse s'ka ndonjë pyetje tjetër, atëherë unë në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve falenderoj fillimisht sekretariatin për punën e bërë. Ka qenë një punë e madhe, e mirë dhe procesi zgjedhor me punën e tyre ka shkuar shumë mirë. Falenderoj mediat për raportimin korrekt të procesit zgjedhor. Falenderoj anëtarët e KQZ-s, komisioner, këshillat e vendvotimit dhe faleminderit gjithë. Grazie.